Mos pini kur i laçe pasi keni ngrënë këto ushqime. Gjithmonë jemi këshilluar që i laçet mos i përzijej me asnjë lloj ushqimi për shkak të efekteve anësore që mund të kenë në organizmin tonë. Doktor Auling Hills në Në një intervistë ka listuar një listë ushqimesh të cilat nuk duhen konsumuar kurse si së bashku me i lachet. Bananet. Bananet duhet i shmangni nëse merë një lachet për regullimin e presionit i gjakut. Përzier me këto barna, bananet mund të shkaktoj nivellet larta të kaliumit. Limoni gjelbërt. Nëse jeni duke marë i për kol, atër mos hani limonat të gjelbërt dhe portokal sepse mund të shkaktoni mbi do të dekstrometrofanit dhe të keni efekt ansore si halucinacione apo të qenit i përgjumur. Alkoli Shmangeni një alkoli nëse jeni duke marë ilace diabeti dhe qetsues. Kto ilace shpesher kanë një paralajmërim për të shmangur alkolin. Kjo është përshkak se a ju shtron presion bi mëlqin tuaj duke rritur rëziku në dëmtimi të mëlqis. Kafeja Kafe nuk duhet ta konsumoni nëse merrni ilaçe për të trajtuar astmën. Kafeina e tepërt mund të shkaktojë nervozizëm dhe paqëndrueshmëri. Zarzavatet me gjethe. Shmangini nëse ju merrni antikoagulant. Ato kanë shumë vitaminë K, ndërsa ilaçi është projektuar për të parandaluar prodhimin e vitaminës K. Kështu që nëse konsumoni më shumë nga këto perime, ato do të ndërhyjnë me efektin e antikoagulantit. Qumështi shmang një përdorimin e qumështit nëse merë një antibiotikë, sepse a do të ndërhy në mënyrën se si këto medikamente do të pranohen nga trupi duke ullur kështu efekti në tyre. Grapefruit. Grapefruit nuk lejon që të bjerë nivelli statinit në trup dhe nëse jeni duke marë statin për të trajtuar problemin e ullët e gjakut, konsumimi i grapefruitit mund të shkaktoj mbi dos të këti kimikati. Si rezultati kësaj pacientët mund të përjetojnë dhimbje të muskujve salmoni i tymosur. Salmoni i tymosur nuk mund të konsumohet nga pacientët të cilët përdorin antidepresiv. Problemi që ndron në faktin se të dyja e përmbajnë tiramin dhe përzirja e salmonit me antidepresiv mund të shkaktoj nivel të lartë të këti kimikati gjë që të në presion të lartë të gjakut.